çarçast e meneve, ne falen duran përse mërësisht, e lusim Zotin këtë vlatë që a e të këtë shëndet në mëndej, dhe të në e zbukëron kështu me që visë të gjitha ndej. Unë e shkurtimisht do të njëftoj hafizin me këtë gjemat, pika të shkurtër ta. Kjo është gjamia bashkimi, dhe nga vetë fjara bashkim të regon që është një gjemati kompletun dhe me një unitet të papar, kjo gjemat përbajt nga tita troje shqiptare, dhe numron dikuna fërsisht i vjetruar numri 700 antarëve. Është njëra ndër gjamit më të mdhaja në Austri dhe e thëmë me plot bindja njëra ndër më të organizuarët saj përket jetës fetare, organizim jetës fetare këtur në Gurbet. Diku tash i bëjmë 20 vjetë që funksionon gjamia bashkimi, e kemi edhe jubileum të amonimtari më 20 vjetorin, a fizë e këzoni nuk i këmë pasë dhe risot musafir, po shpresojmë një të ardhme shumë të afer, ta kemi përsëri këtu dhe jo vetëm qaste, po inshallah ta kemi një dit e dy edhe ndoshtë edhe ma shumë, varsi sa i premton ati koha. Edhe unë edhe një herë në emrin tim si imam i gjamiz dhe në emrë të gjithë gjematlineve, e falim dërëm edhe një herë afizin duke lutur, Allah më fëkiblor që ati t'jep shëndet, dhe tani të dapim fjallin hafizin dhe ru, sa të këtë dëshirë aji edhe qka të këtë dëshirë të këllon, dhe në fund pasaj dhe kretari le ta përmbyllë dhe këtë natë dhe disa fjallë. Për në hafiz edhe mirë se na e dhe. Ndi. Selamu alaikum. Inderum kretar, inderum imam, inderum gjemat, kresi, kërkoj falje pak që jënë vënu, faj është i emi se na e vazhduhëm dikon pak ma larga të iftarin me dëshuk të mi edhe me ndofta që do të vi shpejt po nga bova edhe së në arretë në bashkën ko kështu që ja lipi halallakun sepse nuk më ndodhë kor kështu e para, e dyta unë kam qenë rrasë se shtu të disa shok të mi të vlezrit bugarit që nga Rahoveci vlezrit të unë shqiptar e kam pas një të bima të privat familjar kemi nuk kurani lahi dhe me kryetarim dje tha të lutem për hirtë të Allahit tha po vjen me iknu disa jetë e kuranore me foli namaz. Edhe kryetarit unë nuk mujta mja këthy as pak fjallën, sepse më pëlqeju shumë fjallimin që e kamoj dhja të, edhe thash shqyqyrë që i kokë si hëgjëllar që jenë të njëtës shkollë, të njëtës me drejse, sepse s'kisha pas ko me taku. Sot në edhe me imamin e ndërum, kemi nejtu e kena foli qinin, edhe unë nuk e kam di që kokë si gjamije në Austri. Ju i kishë gjitha kushtet të. Në Kosovë, isha me shokun tem dhe Ariana Gushin, Golde i Gjindë, ashtë e njëni, e këshyshmi këto gjamien edhe, thanëm, a kobe kësi gjamien në Kosovë? 90% nga musliman. Tha, jo, valoj, përbes një e di, tha që është Prishtin, tha me këto gjitha kushtet. Pra, halal ju qoftë, ju përgëzoj, kërkoj nga jo që gjithmon të arruni unitetin. Ska rëndësi nga cili vend jemi, nga Kosova, Macedonia, Shqipnia, me rëndësi që jena shqiptar, musliman, evropian. Allah ju forcoft juve, sepse me të vërtet, ju po bën një organizime dveçanta. E o tham me plot zemër, ju bën një organizime më shumë se na në Kosovë tje. Pse? Sepse e doni fjallin Allahit, e doni fjallit e pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe ju nuk i keni harru traditën shqiptare, as islam, as njëherë. Unë do i këndoj disa jetë kuranore, edhe disa ilahi bashk, edhe inshallah të pëndyume. Falinderit. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam. تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم نحن نقص عليك أحسن القصص بما
قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ بعث أشقاها فقال لهم رسول فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا صدق الله العظيم. الله أكبر. الله
ke shkret në rrok ishte bet kam bët po i diqnin nga zalin zet trupi ish lodhun prej një bare tran kur një za i jam bën e thiri majnan plaka e habitun ja hodhi shikimin në të fyrë të panjohur e gjetin gushtimin ajze që boj fliste me dasha mirësi në mes të shkretinës i soli freski më lejon dihmoj më hinan e bekuar me qanta të randan që qenë ke gërkuar ndalë të marat bar me duar të mija jam si djali yt po të qoj të këshpia ky buri pa njohur plakën ma lëngjehu loti dhe mshuris në si shkëllqehu qosh me der gjithmon plaka tha morbir se u prish dynjaja erdh kohë e vështir buri po dëgjante plaka po vazhdonte shi falëndërimin burin e këshilonte ki kujdes morbir se ma shtrohesh let ruju nga njeri ju me emrin Muhammed se në vendin ton ka shumë turbulira e më nga e keqja zdalohet e mira ki kujdes prej ti e mos meru tjetër haj po i largon njerëzit nga feja e vjetër buri me busqeshje dëgjante në ngeshtjen zoti drujt morbir ty prej çdo gënjeshtre se pa ty në shpi s'kisha ardhe gjall veç kujdes nga ajt që t'fola më po aj që më këshilon, ti ruëm ka qumë, ah majnon e mirë, Muhammedi amun, në faqet dhe plakës, loti rrugën mori, fjalla më e bukur, ga zemëra i doli. Lajla e illallah, Muhammed Rasulullah, Muhammed Rasulullah plaka tha, plaka tha La ilaha illallah Muhammed Rasulullah O Muhammed Rasulullah plaka tha kryetari hajt kryetari tash cilën i lahi vedoni oj Medina piknojmë ato edhe një që më vënu tani kryetarin mësta emocionaj më shumë kryetarin se shumë emocionus kryetarin e rona e du të më kona i djali së ne bojna djali cilën për këtojnë cilën tjetër i shohu cilën e din gjemot talal betru është ma pek në ju ta bismillah me emrin tant bleta ta kollulet bismillah me emrin tant balin të përullet disa zemra janë si lule dhe në jetë lëndohen mjaftojnë emrat e të të bukur dhe zemra që të sohen bismillah me emrin të të bleta të kollulet
Bismillah me emrin të mbalin të këpërullet Disa zemra jam si lule dhe në jetë lëndohen Mjaftojnë emrat e tut bukur dhe zemra qëtsohen Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Ghafuru, Ya Hakim, Ya Kerimu, Ya Alim, Allahu Allah, Alhamdulillah, Allahu Allah, Alhamdulillah, Allahu Allah, Alhamdulillah, Dashuria si uji që nuk ndalon kur, Kur ta kollullën në rritë, gurim betët gurë Disa zemra janë si lullën dhe në jetë lëndohen Mjaftojnë emrat e të të bukur dhe zemra qëtëzohen Dashuria është si ujë që nuk ndalën kur Kur ta kollullën në rritë, gurim betët gurë Disa zemra janë si lune dhe në jetë lëndohen Mjoftojnë emrat të të bukur dhe zemra qëtsohen Ja Rahmanu, Ja Rahim, Ja Ghafuru, Ja Hakim Ja Kerimu, Ja Alim, Allahu Allah Elhamdulillah, Allahu Allah Elhamdulillah Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Ghafuru, Ya Hakim, Ya Kerimu, Ya Alim, Allahu Allah, Alhamdulillah, Allahu Allah, Alhamdulillah. Se cila u krijua, mendova se të kjo vjesë borqë që të mos e kemi sonë të këtu dhe dashtë të Zotit që egzani ishte dakord që të vinjen. Allahu Gjellëshanu hu e shpërblift. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke të Abdullah ibn Mesudit i ka thënë rihna bi tilawet il Kur'an në qëtëso zemrat me lezimin e Kur'anit. Gjamia janë ka një specifik, sepse dhe imami e ka zemrin e mirë dhe gati në gjdo kod namazit, e kemi zemrën e qetsume, më të vërtet të knaqër, por e këzoni ma i veçant, zonin ma të fëqishëm, dhe mendoj që edhe pse ashtë vonë, edhe pse mas të ravisë, nuk besoj se dikon të fitër të të pritnit, su që Allah e gjelë në shanë hu, ju shpërbleft, juve që keni durim, edhe qita që janë bërë se pepë edhe që kanë pasë durim, që kanë gjithë kohë sonte të jenë me ne. Më mërmendja se këzoni mëra ma shumë se dhe të ftesa i ka pasë hajde të na, hajde të na. Për qitëve e ka thënë se e këmë dhamë fjallën kretarit dhe të shkoj të gjamia bashkime. Për ti. Allah ju shpërblift, ma shumë nuk të atë marë kohë, Allah se vapë edhe juve që kini ardë sonte këtu dhe që e kini zbukurua këtë me qëlisë me prezencën tuaj.
Vllajt nderuar. Jere, të ta përmbyllim me salavat, ashtu si e nisëm edhe ta përmbyllim me ta. Allahumma salli